makinë. Po, kurse targat fillimisht u than që janë vjedhur në Shkodër, më pas u than që janë vjedhur në Elbasan, u përfor sikur i përkisin para një operatori të Top Channel, po që mund të ishte rastësi. Po ajo që dihet që është fakt është makinau gjetë djegur në zonën e Golemit, brenda saj ishin dy armë automatike tip Kalashnikov. Ende nuk ka asnjë gjurmë nga autorët. Nuk dihet kush janë autorët, më tepër se sa pistat që ngriti. Po, janë zbarë disa pamje filmike të kamerave të sigurisë dhe është parë që nga automjeti është qelluar në ecje, në breshëri dhe nuk ka ndaluar. Domethënë, personat deri tani ato që janë evidentuar janë dy, shoferi dhe personi që ka goditur. Nga kamerat e sigurisë. Po, mbase personi tjetër thotë se nuk ka ndaluar makina, as nuk ka ndaluar jashtë. Nuk ka, jo, fare fare. Mund të ketë qenë mbrapa, por nuk është evidentuar. Deri tani kemi të bëjmë me dy autorë sipas policisë gjithmonë. Dhe janë marrë deklarimet me sa unë kontaktova me drejtorin e policisë qarku Tiranë Tonin Voce, i cili tha që vetëm pak orë pas ngjarjes janë marrë në pyetje edhe pronarët që kanë televizionin, janë marrë në pyetje shumë personat të tjerë të cilët kam patur informacione mbi lëvizjet e shumë individve që kanë bënë me drejtimin e televizionit. Okay. Pra janë bledhur deri diku dëshmit për të parë nëse ka patur ndonjë inkërcënim kohët e fundit në lidhje me emisionet investigative që ka televizionin fjalë, edhe që kjo mund të lidhet edhe me aktin e sotëm. Policia deri tani pistën më kryesore e ka pikërisht në faktin e investitorëve që kanë sponsorizuar emisionin. Sponsorët e mundshëm të televizion. Në fakt, po ta shikosh si atentat, Romir, nuk është atentat. Ai nuk është, domethënë, ai është një sulm, ai është një akt terrorist, ai është